do të flasim për atë se si po përjetohet paniku dhe ankthi në këtë situatë izolimi dhe karantine nga virusi Covid-19 pikërisht nga femrat dhe nga meshkujt, edhe kush po e përjeton më keq dhe pse po e përjetojnë më keq. Ashtu si pak më parë në shifrat e anketimit që ne diskutuam me Auron Pashaj, folëm për atë shifër që tregonte qartazi se ishin femrat ato të cilat dhe për sa i takonte krizës financiare ishin disi më shqetësuara. Tani shohim se pse shqetësohen më shumë edhe pse përjetojnë me më shumë ankth dhe panik të situatë. Po, kemi vetëm një pyetje për Etion Parrucën, i cili ka zhvilluar këtë sondazh interesant online. Pyetja kryesore është që sigurisht do ja bëjmë atij si realizuesi i sondazhit, pasi ti kemi thënë mirëmëngjes. Etion Parruca është psikoterapeut, antar i shoqatës botërore të psikoterapisë pozitive dhe transkulturore. Mirëmëngjes Etion. Mirëmëngjes Etion. Mirëmëngjes. Kënaqësi të kemi në program. Pyetja e parë është çfarë kanë gratë? Çfarë kanë? Çfarë kanë? Po e zbulojmë rrugës. Më duket sikur gjitha gratë, gjitha hallet i përjetojmë ne. E ke gabim. Na i ke një sekondë Etion, sa të rikthehet audioja. Një sekondë se ka shumë rëndësi ajo çfarë do artikulosh këtë mëngjes, se do e marrim për bazë dhe do e shfrytëzojmë për ta pasur si diskutim minimalisht edhe për prillin që e kemi në derë. Se jo, ti je shumë i shqetësuar në këtë temë. Absolutisht. Etion, jemi me Etionin për të dëgjuar edhe përgjigjet e tij. Ja, teksa bëhemi gati. Ju themi se në këtë sondazh online janë 35 pyetje që janë drejtuar 2587 personave, nga të cilët 77.4 janë femra, 22.6% janë meshkuj. Tani ky pyetësor sigurisht që ka qëllim për të zbuluar se sa të stresuar janë të gjithë qytetarët gjatë këtyre ditëve, ne si e perceptojmë ne të ardhmen, sa frikë kemi ne, çfarë informacionesh lexojmë, sa të nevojshëm e kemi psikolog, a kemi probleme me gjumin, çfarë na shqetëson më shumë. Ajo që është vënë re dhe ajo që do diskutojmë është për të gjetur çelësin e pyetjes pse femrat janë përgjigjur se janë më të shqetësuara. Po, janë ndoshta edhe më ekspresive se meshkujt ndoshta duan të bëjnë pak atë bazën që okay. Shumë hallet e shtëpisë. Situata është më nën kontroll, por këtë e zbulojmë. Etion, jemi me ty sërish. Po thoshe. Okay. Atëherë, me të vërtet pyetësori bën të pyetje, ja drejton gjithë publikut të gjerë dhe siç u përmendet, vetëm 22.6% të përgjigjet dhënësve janë meshkuj dhe 77.4% janë të gjinies femrore. Nuk e di, nuk dua të dalë në një konkluzion për momentin, për të thënë që gratë janë më të stresuar apo më në ankth se burrat, sepse duhet parë një korrelacion, një lidhje mes përgjigjeve që kanë dhënë meshkujt dhe përgjigjeve të stresit dhe ankthit, që ata kanë shprehur, dhe përgjigjeve që kanë dhënë femrat dhe sa ato lidhen me përgjigje që kanë dhënë lidhje me stresin. Etion, unë e thash edhe pak më parë që nuk na bënte fare përshtypje fakti që mund të dilin femrat më në stres dhe më në panik në këtë situatë, për shkak se edhe anketimi financiar tregonte se ishin po femrat ato të cilat shqetësoheshin më shumë për situatën ekonomike që do të vijojë pas luftës me koronavirus. Kështu që në një farë mënyrë si paralele qëndrojnë edhe të bëjnë që të ketë një logjik në këtë ndarje të... Mund të supozojmë edhe faktorë të tjerë, le të themi të rrezikut. Fakti që janë nënat, vajzat, motrat tani shpenzojnë më shumë kohë në shtëpi, dhe koha në psikoterapinë pozitive transkulturore konsiderojmë si një kapacitet parësor, është një nevojë emocionale. Është koha për veten, koha që u jepet të tjerëve, edhe koncepti për kohën, krahas të disa kapaciteteve të tjera. Dhe në këtë moment kur të gjithë familjarët janë në shtëpi, mund të supozojmë që një pjesë e tyre kanë më shumë kohë për veten, por faktikisht për nënat, për vajzat, për gjyshet, që në mënyrë tradicionale janë mësuar për të kujdesur për punët e shtëpisë dhe për nevojat e gjithë anëtarëve të familjes, tani kjo kohë që u jepet të tjerëve është më e madhe. Është e vërtetë. Dhe zvoglohet, shkurtohet diapazoni që ato kanë për veten e tyre. Kështu që automatikisht zvogëlimi i kohës që kanë në dispozicion për veten e tyre çon një trysnjë, një presion më të madh që ka rritur nivelin e stresit edhe të ankthit. Psikoterapeutët nga e kuptojnë në varësi gjithmonë të përgjigjeve, por nga e kuptojnë se cilat janë pyetjet e dura për të bërë të gjithë qytetarëve që kanë qenë pjesë e sondazhit, duke i përmendur paksa për ta kuptuar ata që më ndjekin nga shtëpitë Etion, përveç formaliteteve ku banoni sa vete në familje, sa kohë keni në karantinë.
Formaliteti, po jo, pyetjet më interesante janë, a keni pasur për shembull më shumë rraje të shpeshta zemre këtë periudhë teksa ditët i lënë radhë njëra tjetrës? A ka ndryshuar ureksi juaj përgjatë këtyre ditëve që keni qëndruar? Sa keni shtuar konsumimin e pijeve alkolike, gjatë qëndrimit në shtëpi dhe pyetje të tilla, si ka ndryshuar edhe sensi i gjumit, oraret e shfrytzuara duke fjetur? Unë kam ndryshuar sasi, unë kam ndryshuar cilësinë. Ti s'ke ndryshuar asgjë. E kam përmirësuar. S'ke pirë më jashtë, ke pirë më brenda. Që do thotë janë këto pyetjet Etion që janë disa pyetje standarde që faktikisht i gjen në shumë pyetësor apo në intervista që specialistë shëndetit mendor i bëjnë për të kontrolluar gjendjen e përgjithshme të një individi. Domethënë jo vetëm aspektin mendor, por shikohet edhe aspekti emocional, aspekti fizik dhe lidhjet shoqërore që kanë me të tjerët. Domethënë individi që një njerëzor është shikohet në tërësi, shikohet si një qenie komplekse që reagon ndaj stresit dhe ankthit në mënyra të ndryshme, në fusha, dimensione të ndryshme të jetës, që mund të jetë trupi dhe shëndeti, karriera, arritjet. Është aspekti i tretë që ka të bëjë me marrëdhëniet dhe kontaktet sociale, me emocionet që ne kemi dhe ndërveprojmë me individët rreth nesh, familjen, miq të afërmit. Dhe është dimensioni katërt që është dimensioni shpirtëror që ka të bëjë me botën tonë të brendshme, ka të bëjë me fantazitë tona, me ëndrat tona për të ardhmen, me vizionin tonë për jetën edhe për vdekjen. Kështu që gjitha këto dimensione shikohen edhe ka pyetje specifike të cilat shohin tek secili dimension sa mund të jetë prekur në këtë periudhë të karantinimit. Kështu që edhe pyetjet nuk janë shumë specifike. Faktikisht unë duhet përgëzoj edhe kolegë të tjerë që kanë ndërmarrë gjithashtu nismën për tyre edhe më thellë, kështu që janë dhe sondazhet të tjera që po bëhen për momentin, por me këtë që kam bërë, them se kam prekur disa aspekte që ndoshta edhe autoriteteve të shëndetit publik, autoriteteve të shëndetit mendor u vlen për të bërë një prognozë për të parë që ku është situata aktuale. Që ne ta kuptojmë tani pak më qartësisht edhe më thjesht për të gjithë edhe qytetarët që na ndjekin çdo mëngjes. Nëse do të vinim një kufi që do të ndante stresin normal të përjetuar gjatë vitit, që gjithashtu mund të jetë ndryshëm të çdo individ, me stresin e shtuar dhe të përjetuar dhe formën se si përjetohet në këtë situatë krejtësisht ndryshe për shkak të izolimit edhe të luftës me koronavirus. Na e bën dot këtë diferencë? Mund të bëhet diferencë sepse janë disa pyetje që janë specifike ku është kërkuar pjesëmarrësve të identifikojnë që nga momenti që ka nisur periudhën e vet karantinimit, si kanë ndryshuar disa aspekte të jetës. Si kanë qenë përgjigjet kryesisht? Përgjigjet i gjen variojnë faktikisht, kam përdorur një shkallë prej katër përcaktueshës, as pak, konsiderueshëm dhe shumë. Edhe në rast se për shembull bëhet pyetja që sa frikeni se mund të infektoheni me Covid-19 në ditët apo javët e ardhshme, një pjesë rreth 27.3% janë përgjigjur konsiderueshëm dhe 12.5% janë përgjigjur shumë. Pra, brenda tyre flasim për diku te 40 pothuajse 40% e përgjigjedhënësve e këtij kampioni nga 2588 përgjigjedhënës që janë gati 1200 përgjigjedhënës shprehin që konsiderojnë kanë ankth në nivel të konsiderueshëm apo shumë, që mund të infektohen në javët e ardhshme. Edhe kjo është një tregues i lartë i popullatës. Domethënë kur shohim këto shkallë të konsiderueshëm edhe shumë, kuptojmë që ai individ apo ai pjesëtarja e familje është në një gjendje stresi që është më i lartë se sa ai ku ka qenë më përpara. Përpara se të futen në periudhën e karantinimit. Edhe pyetjet e tjera bëjnë gjithmonë hidhen këtu në dallim përpara dhe pas. Pyetjet janë me kleçk, ne e dim shumicë se si bëjnë pyetjet, sidomos nga ekspertët e fushës, janë psikoterapeutët, psikologët në përgjithësi, por për mendimin tim, thjesht fakti që femrat kanë qenë më të predispozuara për të bërë pjesë e sondazhit dhe shtreguesën vete, që thotë janë më të gatshme sepse mendojnë që vlen më shumë, sepse mendojnë diçka, ndjejnë diçka dhe kanë një lloj situate që e përjetojnë personalisht ndryshe nga tjerët, prandaj duan që të japin përgjigje edhe të bëjnë pjesë e gjetjes. E shohin dhe si zgjidhja. Po ta flasin, po ta bëjnë disi më publike se sa e kanë pasur më parë, ka një lloj diferencë këtu. Por tek varësia, meqense të gjithë meshkuj femra ama jemi të gjithë në vetë izolim,
edhe jemi të gjithë të prirur për të parë lajme, për të bërë kryesisht të njëjtat aktivitete. Raporti me varësinë apo të shpenzuarit të kohës duke qëndruar në kontakt me mediat, me televizionin apo me rrjetet sociale, gjithmonë për të kërkuar më shumë informacion për koronavirusin. Çfarë kërkojnë më shumë që të dinë? Atëherë është bërë pyetja që pas periudhës së karantinimit a jeni duke ndjekur më shumë lajmet në televizion dhe në mediat sociale. Dhe nga rezultatet duket që një pjesë e konsiderueshme e kampionit e popullatës së përfshirë janë duke ndjekur më shpesh, janë duke ndjekur se kjo dhe ndikon Etion. Kjo është ajo që pikërisht mesazhet që duhet i përcjellet publikut edhe të gjithë specialistët e shëndetit mendor e kanë rekomanduar në javët, ditët e fundit, që koha, siç tham, është një faktor qoftë mbrojtës, por edhe risku, qofse ne varet nga mënyra se përdorim, qofse kohën e përdorim për të krijuar një balans në jetën tonë, është shumë mirë. Po nëse koha jon dhe energjia që ne shpenzojmë atë kohë fokusohet vetëm në një aktivitet caktuar, siç janë për shembull ndjekja e lajmeve, kjo kthehet në një faktor stresi, sepse faktikisht janë të njëjtat lajme, po të shojmë nga njëri kanal në një tjetër, janë po të njëjta statistika, janë po të njëjta. Dhe përgjatë ditës janë raportime në lidhje me të njëjtën problematikë dhe të njëjtën tematikë, kështu që qëndron në një rreth vicioz, le të themi. Është një rreth vicioz, ku vazhdimisht është i njëjti informacion që ushqehet edhe individët dashje pa dashje bien në këtë kurth ku vazhdimisht janë duke ndjekur lajmet. Dhe energjia dhe koha që duhet të shkojnë në aktivitete tjera në shtëpi, në familje, është e fokusuar vetëm në këtë aktivitet. Çka do të thotë që krijohet një disbalans, është një energji që duhet shkojnë në dimensione të tjera për t'i dhënë trupit edhe mendjes qetësi edhe siguri, po kjo qetësi dhe siguri nuk jepet sepse vazhdimisht individi është i ekspozuar ndaj lajmeve që sjellin ankth. Ndaj informacion. Ka lajme të mira, po ky ndar informacioni, marrja e informacionit shpesh e rrit nivelin e ankthit. Kështu që duhet vetdije sa më madhe nga vetët në gjithë teleshikuesit që maksimumi një herë apo maksimumi 2 herë ndoshta për të parë lajmet edhe mjafton. Tjetër të ditës mjafton, nuk është nevojshme tepër, sepse një herë deri në 2 herë. Niseni me ne dhe përfundojeni në një moment, kështu mos vazhdoni më tej, gjithë informacionin e merrni, është mjaftueshëm. Ndërkohë, një ndër problemet më të mëdha të diskutuara më një herë me sapo u dha urdhri edhe nisën ditët e karantinimit dhe të vet izolimit, ishte edhe fakti që në një farë mënyrë edhe të shumë kush stresi mund të përkthehet në një shfaqje të shtuar të agresivitetit që mund të sjellë më shumë dhunë në familje, më shumë konflikt, më shumë sherrre dhe debate. Si rezulton nga anketa që ju keni bërë? Nga anketa rezulton që nuk është një pjesë e madhe, është një pjesë Jo, mos na ik në pikët më kyçe. Një moment shumë interesant për të diskutuar. Besoj është e kollaj që të rikthehemi. Nuk e lëshojmë pa jo përgjigjur kësaj pyetje. Por pa diskutim që shpesh herë është diskutuar nga të gjithë dhe trajtuar shpesh ajo se si mund të gjenden persona caktuar që jetojnë në të njëjtën shtëpi dhe kanë patur dhe rekorde dhunet më parshme apo situata dhune të shtuara dhe imagjino në një situatë të mbyllur dhe të izoluar që mund të jetë shkak edhe për ata të cilët mund të kenë patur një bashkëtesë krejtësisht shumë më të qetë për të patur ndoshta ndonjë konflikt nga këto të rutinës edhe krejtësisht minimal që amplifikohet në situata stresi të shtuara dhe jo më aty ku mund të ketë patur në fakt një bazë shqetësuese. Nga Wuhani, i cili ka qenë në qendër të vëmendjes për shkak të rasteve për gjithë luftën dhe përfundimit të infektimit dhe rasteve të reja me koronavirus aty, nga policia vijnë informacione jo më larg se para 2 ditësh që ishin shtuar raste të dhunës familje, kështu që nuk është dhe aq pa vend kjo pyetje që keni shtruar aty, Etion. Po. Pra diku te, le të themi, diku te 8-7% shprehin që është rritur në mënyrë të konsiderueshme dhe shumë niveli i dhunës, le të themi agresivitetit. Nuk pyeten në mënyrë specifike nëse ka dhunë, por agresiviteti dhe 28% thotë është rritur pak. Pra janë të dhëna që tregojnë që ka një rritje konsiderueshme, edhe në farë mënyre apeli im është i drejtohet kryesisht shërbimeve sociale pranë bashkive. Patjetër që në këtë linjë, në këtë front dhe themi të luftës kundër virusit janë mjekët edhe policia dhe ushtria
Por them se një armat gjithashtu e rëndësishme janë dhe punonjës social, të cilët duhet të jenë më pranë familjeve në mënyra kreative, sepse në situatë izolimi, nëse kemi padur familje ku ka padur dhunë dhe ka padur shumë kërkime që kanë treguar që ka nivel të lartë dhunë në familjet shqiptare, në këtë situatë izolimi viktimat vazhdojnë të izolohen edhe më shumë dhe të jenë pre dhunës. Kështu që duhet menduar për mënyra krijuese se si shërbimet e ndihmës ndaj familjeve, mbrojtjes së fëmijëve, mbrojtjes seksionet e mbrojtjes nga dhuna në familje të jenë më proaktive dhe më shumë linja ndoshta telefonike online të jenë të aksesueshme nga të gjithë ata që janë viktima të dhunës. Patjetër që psikoterapeutët e psikologët kanë punën e tyre me popullatën edhe kanë nisma shumë pozitive të kohëve të fundit që qoftë nga urti psikologut apo dhe organizata të tjera të cilat kanë ofruar shërbim psikologjik online falas për të gjithë ata familje që kanë nevojë. Por kjo shkon dorë më dorë edhe me shërbimin social pranë bashkive, të cilët duhet të jenë më vigjilent në këtë periudhë për të parë që fëmijët e gra apo familjarë që janë qenë të dhunuar deri në këtë periudhë karantinimi sa mund të jetë shtuar agresiviteti tani në këtë periudhë edhe për të qenë në ndihmë tyre. Po këto janë rastet më ekstreme dhe jo se nuk ndodhin. Po janë disi më ekstreme, ama ka një pjesë njerëzve që janë përgjigjur pyetësorit tuaj sondazhit online që kanë treguar se kanë nevojë për një psikolog dhe në këtë rast, në këto ditë jo detyrimisht për shkak të dhunës dhe agresivitetit në familje, po ka të bëjë me faktin që njeriu në këto kushte ka nevojë për të folur me dikë, edhe për t'u hapur dikujt që nuk është familjar, po është një person i jashtëm, specialist po i huaj. E drejtë. Dhe janë bërë dy pyetje kyçe. Njëra pyetje është a ndjeni se ke nevojë për konsultime mbështetje psikologjike për të përballuar stresin e ankthim gjatë kësaj situate dhe 79.1% janë përgjigjur jo dhe 20.9% janë përgjigjur po. Pra rreth 21% e popullatës e kampionit është përgjigjur po dhe për ta përkthejmë në shifra janë diku te minimumi 500 individ vetëm në këtë popullat të anketuar. Kështu që po ta përkthejmë në shifra të tjera në mbar vendin. Nivel më të gjerë, po. Nivel më të gjerë flasim për qindra mira. Kështu që pyetja pasuese është që nëse ndjeni se keni nevojë për konsultime mbështetje psikologjike për ta përballuar stresin e ankthim gjatë kësaj situate, a e dini ku ta kërkoni atë? Dhe kjo është çfarë shqetësuese për mua është që nga përgjigja 67.7% thonë që po. E din. E din ku ta gjen, e din ku drejtohen dhe 32.3% kanë thënë jo. Pra është 1/3 apo thuajse 1/3 e popullatës që nuk e di se ku ta kërkojë ndihmën dhe mbështetjen psikologjike. Kështu që apeli im është faktikisht qoftë në televizioneve, ndoshta për t'i bërë jahon gjithë grupeve të psikologëve dhe psikoterapeutëve, po specialistëve të shëndetit mendor që po ofrojnë ndihmë psikologjike, që gjithë popullata të ketë akses, sepse deri tani është përhapur përmes media sociale, përmes Facebookut, por ndoshta ka nga ata pjesëtarë të shoqërisë që nuk kanë akses në gjitha mediat sociale, ndoshta televizioni është një mjet efektiv për të dhënë numra telefonash dhe linjash online. Dhe në gjithë situatë nëse ka një le të themi karakteristik favorizuese në rolin dhe punën që psikologët apo psikoterapeutët bëjnë, është që ndikimin e tyre mund ta kenë edhe online, që thot mund të punohet edhe mund të bashkëveprohet shumë kollaj në distancë në këtë lloj fushë. Kjo është gjë e mirë gjithë situatës, sepse nëse ke nevojë për një mjek nuk mund të marrësh shërbim në distancë, shërbim efektiv flasim, kurse me psikologun mund të koordinohesh në mënyrë perfekte, duhet thënë edhe online, edhe në largësi. Kjo është gjë e mirë. Sa i takon shëllimi online është po aq efektiv sa vetë. Etion sa i takon edhe pagjumësisë, nëse mendojmë se qëndrojmë më gjatë në shtëpi dhe kemi mundësi të shpenzojmë më shumë orë duke fjetur, pra pagjumësia është një ndër shqetësimet kryesore. Që thot ose kemi fjetur aq shumë dhe nuk fjem dot, ose ka diçka që na shqetëson në këtë aspekt. Në lidhje me pyetjen e pagjumësisë, faktikisht pyetja ishte më tepër për të matur sa ka ndryshuar stili jetesës, orët e gjumit, okay. Sa ka ndryshuar sasia e gjumit, kështu që nuk mat sa është zvogluar apo sa është rritur sasia e gjumit, por rreth diku te 26.3% kanë thënë as pak, 41% kanë thënë pak,
19.4% kanë thënë konsiderueshëm dhe 13.2% kanë thënë shumë. Kështu që jemi diku te 32% që janë tek konsiderueshëm dhe shumë. Që sasia e gjumit ka ndryshuar. Tani sasia e gjumit duhet parë, duhet kuptuar sepse me të vërtetë mund të jetë që thoni ju që thjesht njerëzit kanë më shumë kohë dhe e relaksojnë veten, japin vetes mundësi për të fjetur më shumë, e vënë alarmin më vonë, po këtu mund të ketë edhe gjithashtu edhe një sasi gjumi të ulur, pra më pak orë sepse njerëzit shpenzojnë më shumë kohë duke ndjekur lajme, duke parë edicionet e ndryshme informative apo duke lexuar online për të parë kur situata. Kështu që është një tregues ankthi, mund të jetë edhe gjithashtu mund të jetë edhe shtuar sasia e gjumit. Pra, sasia e gjumit kur shtohet apo dhe kur paksot mund të jetë edhe një tregues depresioni. Jo depresioni, por le themi shenjash, simptomash depresive. Një situatë emocionale jo fort normale dhe jo fort e mirë. Dhe fundit Etion, përqendruar tek fiziologjikisht reagon ndaj stresit që përjeton. Për ta përmbyllur me cili është perceptimi publik për masat e ndërmarra nga qeveria, si janë përgjigjur njerëzit? Rreth 71.5% janë përgjigjur po. Pra rreth 71.5% e popullatës ndjen se qeveria marr. Rreth ndjes. Po. 7 ta them unë. 7.1 kanë thënë jo dhe 21.3% janë shprehur se nuk janë fort të sigurt. Që thotë shumica mendon se këto janë masat e duhura, cilat edhe po i zbatojnë dhe 71.5% i miraton dhe 7.2% jo dhe 21% nuk janë e sigurt. Po, që thotë gjithsesi ka një perceptim të mirë për masat. Ka një perceptim të mirë për masat, kështu që po të shohim mund të ketë një korelacion të drejtë për drejtë mes këtyre që thonë jo dhe nuk jam i sigurt, që në total përbën diku te 28%, mund të ketë një korelacion të drejtë për drejtë të kësaj me përqindjen rreth 25-30% të individëve që kanë edhe të themi shenja më të larta, simptoma më të larta të ankthit edhe të stresit apo simptoma depresive. Pse? Sepse në momentin që kjo është çështje besimi. Është çështje besimi që gjithashtu një kapacitet parësor, që është nevojë emocionale. Kur ne kemi besim tek ata të cilëve u kemi lënë autoritetin në dorë, kjo e rrit nivelin e sigurisë. Kur nuk kemi besim apo ne perceptojmë që nuk janë bërë gjërat siç duhet, apo nuk jemi të sigurt në asnjë gjë nuk kanë bërë siç duhet, kjo automatikisht ul nivelin e sigurisë, nevojën për siguri që kemi dhe automatikisht çon një rritje të ankthit. Kështu që po prapse është një tregues goxha i mirë që 71.5% janë mbështet. Kemi shumicën këtu, kemi shumicën edhe na vjen mirë. Etion, të falenderojmë shumë që ishe këtë mëngjes me ne për të ndarë të gjitha gjetjet e sondazhit, edhe faleminderit për punën. Faleminderit Etion. Përgjigjja juve, punë të mbar. Gjithë të mirat. Me Etion Parrucën, psikoterapeut, antar i shoqatës botërore të psikoterapisë pozitive dhe transkulturore.